Mirëmëngjesit të gjithë dhe ju një në vazhdim me fleshin informativ. Qytetarët të thirrur nga Partia e Lirisë protestuan dje pas dite pranë inceneratorit të Tiranës. Ilir Meta tha se në aferën e djegësave Rama dhe Veliaj po zhvatin paratë e shqiptarëve pasi kanë kapur drejtsinë. Protestës ju bashkuan edhe disa figura të PD-s, si dhe aktivistë të shoqërisë civile. Partia Socialiste deklaron se harta administrative e vendit nuk do të ndryshoj. Pasi dëgjoi ekspertët, majoranca bëri të ditur se ndarja aktuale me 61 bashki është më e mira e mundshme. Por sipas PD-s, me këtë qëndrim, majoranca po synon vjedhjen e zgjedhjeve vendore. Enke Lejda Libeja i tha se për ndarjen e re territoriale duhet të vendoset me referendum. Balkoni i një pallati në Mamuras është shkëputur duke rënë një kat më poshtë. Fatmirësisht, ngjarja nuk shkaktoi viktima, por vetëm panik tek banorët. Pallati i dëmtuar nga tërmeti i vitit 2019 ishte vlerësuar i banueshëm nga ekspertët dhe aktualisht po rikonstruktohej. Një aksident me dy viktima ka ndodhur dje në afërsi të fshatit Zëmblak në Korç. Mësohet se një motor që lëviste me shpejtësi është përplasur me një zetor që kalonte nga njëra anë e rrugës në tjetrën. Për pasoi humbi jetën në vend drejtuesi i motorit, 46-vjeçari Arjan Xhuti. Ndërsa Hatixhe Kulla, 58 vjeç, që ndodhej mbi zetor, është rrëzuar pas përplasjes dhe ndëroi jetë gjatë rrugës për në spital. 2.2 ton naftu sekuestrua nga policia në portin e Durrësit pasi dyshohet se është kontraband. Janë arrestuar 4 shtetas të huaj të ekuipazhit, por nuk është prangosur asnjë shqiptar për këtë ngarkesë. Në njoftimin për shtyp, policia nuk raporton detaje apo nuk sqaron se kush është porositësi dhe kush është i përfshirë në këtë kontraband. Sipas për llogaritjeve, nëse sasia e naftës do të dilte në treg, do të shmangeshin rreth 2 milion dollar taksa. Dështon një atentat me snajper në plazhin e Durrësit. Objektiv ka qenë 40-vjeçari Akil Nerjaku nga Shijaku, i proceduar për armbajtje pa leje. Policia e mbajti të fshehur këtë krim dhe reagoi pas 24 orësh pa dhënë shumë detaje. Ajo flet për pronarin e mjetit që kapi plumbi duke mos zbuluar të dhëna për objektivin. Jeton Lami, arestuar në akuzën e shpërdorimit të detyrës pasi dyshohet se shoqëron të Ervis Martinajn, kërkon lirin në apel. Seanca do të mbahet më 20 shtator në gjykatën e apelit të Tiranës. Lami mbante detyrën e agentit të njësisë fast, ndërsa ka rezultuar se ka transportuar me makinë Martinajn, i cili ishte në kërkim nga policia. Fillojnë të jenë të bllokuara sistemet e brendshme të policisë së shtetit pas sulmit kibernetik të datës 9 shtator. Prej dy ditësh në Tiranë ndodhen dy ekspertë amerikanë të krimeve kibernetike për të ndihmuar në rimëkëmbjen e sistemit. Në drejtorinë e policisë dhe komisariate, puna e uniformave blu është vështirësuar për shkak se veprimet po kryhen në mënyrë manuale. Ju njohë me disa nga zhvillimet kryesore deri në këto momente. Për më shumë lajme, ju mjafton të klikoni në abc.news.al.